Të ndëruar shikues, selamu alaikum. Kur njerëzit vlerësojnë njëri tjetrin, japin deklarata, qofshin ato nga më të ndryshmet, duke qenë të pozicionuar kunder njëri tjetrit, atëherë, nëse deklaratat e tyre janë fjalë miradije, apo levdata, s'ka dyshim se këto duhet të miren dhe të trajtojnë me një vëmendje të veçantë. Përandori i Bizantit, Herakliu ishte një prej bashkohanikëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ata politikisht madje edhe ushtarakisht ishin të pozicionuar karshi njëri tjetrit. Qëndrimet e tyre ishin armiqësore dhe këtë e dëshmojnë edhe luftat e ndryshme që u zhvilluan mes shtetit të cilin e udhëhiqte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe bizantinëve të cilët i udhëhiqte Herakliu. Megjithatë, historia e ka transmetuar në mënyrë autentike deri tek ne një debat të zhvilluar mes Herakliut, perandorit të Bizantit dhe e Busufjanit, një njeriu i cili atë botë ishte mushrik, por që më vonë kaloi në Islam, e që në këtë debat janë disa deklarata shumë interesante, të cilat i ka bërë Herakliu në favor të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Normal që favor pasë gjithë atyre gjërave të cilat i ka thënë Allahu i madhruar për të dërguarin e ti Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, kategorizohet në botën e luksit. Me gjithate, delisa sot ka të atil që i takojnë të njëti të besim, si kur se ishte edhe Herakliu, mendoj se i avlejmë që të bëjmë një trajtim serios lidhur me këtë debat. Shpresojmë se minutat në vijim do t'jenë shumë interesant për ta përcjellur këtë debat. Bismillahirrahmanirrahim. Të gjitha falënderimet dhe adhurimet i takojnë Allahut të Madhëruar, i cili është i vetmi i denjë dhe meritor për të qenë i lavdruar dhe i adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet qofshin për të dërguarin dhe të zgjedhurin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam familjen, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët me mirësi pasojnë dhe ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar shikues, mirë se takohemi në emisionin e radhas të serisë atje ku burojnë virtytet. Tema të cilën jemi në vazhdimsi duke e trajtuar ka të bëjë me vërtetësin e lajmit të cilin Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam e soli nga Allahu i pëllot fuqesha. Në të vërtet, neve si musliman, në asë një mnyrë, nuk e kontestojmë vërtetin, vërtetsin e këti lajmi. Madje, nuk e kontestojmë, po ashtu, asë besnikrin e Muhammedit sallallahu aleyhi osellem. Mirë po, derisa në mesin e njerëzve, ka të atil të cilët e besojnë pa më dyshje e egzistimin e Zotit. Madje, e din se janë borzli, që të njëti të zot t'i përulen dhe t'a dhurojnë, ata këtë e bëjnë në format të ndryshme, madje jo vetëm kachë, por divergencat e tyre janë edhe të atila që nuk e pranojnë Muhammedin sallallahu a.s. si të dërguar të Allahut, si të dërguarin e fundit i cili erdhe që mbar njërzimit t'u akumtoj laimin hynor. Historia por të në mënyrë shumë autentike deri tek ne. Dëshmi nga më të ndryshmet, madje edhe të atyre që u takojnë besimeve të tjera, të qifutëve dhe të krishterëve, të atyre të cilët sadopak trashëguan nga dituritë dhe njohuritë hyjnore dhe në kohën kur ata i dhanë këto dëshmi, ishin të bindur se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Mirë po, disa prej tyre u quditën nga se thonë se nuk e kemi pritur që ky i dërguar i paralajmërua. Ky i dërguar i fundit, të cilin e kishin paralajmëruar vlezrit e ti, e kishte paralajmëruar i saj i biri i mërjemës, nuk e kishin pritur që të paracitej nga mesi i Arabve. Mirë po, një gjë është mëse e vërtet edhe këtë nuk bën ta kontestoj askush. Allahu është i vetmi. Allahu është sovrani i cili bën çfarë të doj dhe askujt nuk i jep përgjegjësi, kësaj ai edhe revelatën shpalljen e dërgon ku të doj dhe i jep kujt të doj. Kësaj në radhën e fundit në vazhdimsinë e gjithë të të dërguarve Allahu i madhruar e zxodhi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, që aj të ishte bartës i fjallëve të ti dhe bartës i shpaljes të ti për tër njerëzime. Në minutat në vijim, do të përmendim një debat, një bised e cila është zhvilluar në mes dy protagonistëve të këti transmitimi, ku në njërën anë ndodhet njërën, hiq më pak se perandori i Bizantit, Herakliu, ndërsa në anën tjetër gjendet një njeri prej Arabëve, i cili në një farë mnyre ishte në afërsi fisnore me Muhammedin sallallahu aleyhi vësellem. Mirë po në qëndrime atë botë ishte i pozicionuar kundër ti, nga se jo vetëm që nuk ishte pranuar firjen e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, jo vetëm që nuk kishtë për, për islamin, mirë po a i edhe luftante kunder Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. sallem. Fjala është për Ebu Sufjanin, kushëririn e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, dhe atë botë lirin e mushrikve të mekës, dhe kjo kjo ngjarje ka ndodhur në kohën kur Ebu Sufjani akoma nuk e kishte përçafuar Islamin. Rafen Ebu Sufjani thot ndodheshim me një grup tregtarësh në një udhtim tonin në Sham. Dhe derisa ishim në një vend të quajtur Ilia, aty ndodhej edhe perandori i Bizantit, dhe kishte dëgjuar për thirrjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në të vërtetë, ngjarja u zhvillua në kohën kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pasi që kishte lidhur armë pushim me kurejshitët, kishte bërë një marveshje armëpushimi, kishte filluar të korespondoj me ullheqësit liderët e vendeve më të zhvilluara dhe më të fuqishme të asaj kohë. I kishte shkruar perandorit të bërsis, i kishte shkruar mbretit të Egjiptit, i kishte shkruar mbretërve të ndryshëm të provincave të gadishullit arabik, dhe kësa i radhe ja kishte dërguar një letër edhe perandorit të Bizantit Herakliut. Me të marë atë letër, Herakliu u interesua nga se e vrejti nga përmbajtja e letërës se vërtet, kishtë të bëjë me një përmbajtje interesante, me një përmbajtje jo të rëndomtë do të në thot letra dhe mesazhi nuk vinte nga një njeri i thjeshtë, Nuk vinte madje as një as nga një mbret prej mbretërve dhe sundimtarëve të rëndom të asaj kohe. Kjo ishte një ftesë e cila në vetë përmbante një firje shumë interesante për Herakliun. Herakliu filloi të interesohej që sa më tepër të grumbullonte informata dhe njohuri lidhur me njeriu e madh i cili i ja e kishtë të dërguar atë mesaj. Në kuadrë të angazhimeve të tia, kishtë të vendosër edhe që të takohej me njerëz nga fisi i ti, me njerëz të cilët e njihnin për së afërmi. Me të dëgjuar se në atë vendë ndodheshin disa trektar kure i shqit, a i organizoj që të takohej me ta. Iftoj në rezidencen e ti dhe pasi që erdhen të gjithë, Ebu Sufjani në kryet të ati grupi të regtarësh, Herakliu i pyeti, cili prej juve është mësë afërmi me afërsi të gjakut dhe të fisit me atë njeri që pretendon se është i dërguar i Allahot. Ebu Sufjani rastisi të ishte ky, më i afërmi, dhe tha unë jam. Ather, i tha ti do të ulesh para meje, ndërsa ju të tjere do të uleni pas shpinës së ti dhe gjithashtu keni për obligim që në pyetjet që do t'ja bëj unë këtij njeriu, nëse ky sadopak shtrembron nga e vërteta, ju do të më jepni shenj se nuk është duke e folur të vërtetën. Kësisoj u afrua edhe për këthyesi dhe filloj biseda në mes Herakliut dhe Ebu Sufjanit. Ebu Sufjanit rëfen se, thotë, si kur të mos ishte frika se do të më përgënjeshtronin bashkombasit e mi dhe bashkulltarët e mi, ndoshta në disa pyetje të cilat më bëri Herakliu, nuk do t'ja japja përgjigjen e sakt. Mirë po nga frika se këta nga mrapa do ti do ti dhënë shej atij se un nuk jam duke e folur të vërtetën, thot un vendosa të flas vetëm të vërtetën. Pyetja e parë në kuadrë të dhjetë pyetjeve që i bëri Herakliu e Busufjanit, lidhur me Muhamedin sallallahu aleyhi wasallam, lidhur me personalitetin e ti, lidhur madje edhe me të kaluarën e ti, në këtë form Herakliu dëshiron të që të zbulon të sama për rëth personalitetit të Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Të shihte, a ishte kë njeri që pretendon se është i dërguar i Allahut, a është me të vërtet i këtilë, apo është një njeri i cili ka dëgjuar disa legjenda ose pretendon të arri deri te nje e arritur e kësaj bote dhe nuk ka gjetë form tjetër përveç se këtë ta bëj duke pretenduar se është emisari i Zotit tek njerëzimi. Pyetja e parë që i bëri Herakliu e Abu ishte si çndron gjenealogjikisht ky njeri në mesin tuaj? Çfarë prejardhi çfarë prejardhi ka? A ka prejardhi fisnike? A rrjedh nga një familje me autoritet, apo është nga ndonjë familje e cila nuk ka ndonjë autoritet dhe pozitë në shoqëri. Ebu Sufjani i u përgjigjë, kë njeri mesin ton ka prejardhje fisnike, që do në thotë se rjedhë nga familje, si nga ana e babajt, ashtu nga edhe nga ana e nënës, rjedhë nga familje në cilën ne nuk kemi asfar vërejtje. Gjithmonë kanë qenë njerës fisnikë, gjithmonë kanë qenë njerëz me prejardhje të lartë dhe me vlera. Pastaj e pyet Herakliu e Bu Sofianin pyetjen e dytë. I that, këto fjalë që po pretendon ky njeri, a i ka folur edhe dikush para ti, apo jo? E Bu Sofiani i përgjigjet, këto fjalë që ky i fletë neve jemi duke i dëgjuar për herë të parë, që do në thotë se askush para ti nuk ka pretenduar një gjëtë të tjilë. Pytja e tretë që i bënë bën e busufjanit Herakliu, thotë kështu, ndo nga para arsit e ti, i ati, gjyshi, stërgjyshi, a ka qenë ndo herë në ndonjë her një pozit të lartë e të cilën pastaj e ka humbur, a i thotë jo, atë pozit dhe atë autoritet që e kanë tani, e kanë pasur në vazhdimësi gjatë historisë. Pastaj e pyet Herakliu, apo e pasojnë dhe apo i përgjigjen njerëzit e kategorisë së ulltë, apo po i përgjigjen fisnikët? Këtu e Busufjani përgjigjet, thot jo, firjes së ti, më tepër po i përgjigjen njerëzit e klasës së ulltë, rallë ndodh që ndonjë nga fisnikët të i përgjigjet ftesës së ti. Pastaj pyet Heraklio, a ndodhë që ndonjëri prej njerëzve pasi ta ketë pranuar fen e ti, ta lëshoj atë demonstrativisht, me revolt, duke pretenduar se nuk e ka gjetur në fen e Muhammedit sallallahu aleyhi vësallem, atë që ka pritur? Thotë Ebu Sufjani, jo, deri më tani nuk ka ndodhur që ndonjë njeri ta lëj fen e ti i shgënyër, të thot apo të pretendoj se unë e përqafova këtë fe, por në te nuk gjeta atë që nga premton të Muhamedi sallallahu aleyhi wa Pyetja në vijem ishte, ashtohet numri i pasuesve, a rritet numri, apo zvoglohet. Ebu Sufjani u përgjigjë numri i tyre rritet në vazhdimësi. Ata shtohen dita ditës. Në pyetjen tjetër, e pyet Ebu, Sufjan, Ebu Sufjanin Heraklio, thot, a keni pas ndonjëherë, ndonjë, ndonjë vërejtje në sieljet e këti njeriu, Para se të filloj të pretendoj se është i dërguar i Allahut. Para se të filloj të thotë se mua Zoti më ka dërguar në mesin tuaj, a e keni akuzuar ndonjëherë se ka gënjur? Ebu Sufjani thotë jo, asnjëherë nuk e kemi akuzuar. Asnjëherë nuk kemi hasur që të na gënjej. Madje Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe para se të bëhej pejgamber e mbante epitetin besniku i sinqertë e pyeti Heraklio e Busofianin pyetjen vijuese. Tha, a të rallëton kë njeri? E Busofiani tha, dhe kjo ishte përgjigja e vetme, si pas asaj që më vonë e ka pranuar e Busofiani, thot kjo ishte fjale e vetme cilën unë arrita që në një farë mënyre të fushë huti lidhur me personalitetin e Muhamedit sallallahu aleyhi vësallam dhe kur më pyeti a të rallëton kë njeri, unë i thash nuk e dish të them kemi luftuar për vite të, të tëra kundër ti dhe a i ka luftuar kundër neve, tani jemi në armë poshim dhe nuk jemi të sigur të se shfar do të bëj. Thot e Busofjani, kjo ishte fjala e vetme të cilën unë arrita të them në kuadrë të gjithë ati mlefi që kisha dëshir të derdhja në logaritë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, në logaritë të Islamit, por kisha frikë se do të më përgënjeshtronin shokët e mi. Thot Tani jemi në armë pushim, në marveshim e të, dhe nuk jemi të sigurt se qëfar do të vepraj. E pyet Heraklio e Busofjanin pyetjen e parafundit, pyetja e nënt. I thot, a keni luftuar kundër ti? Kjo thot, po, kemi luftuar kundër ti dhe lufta në mes neve dhe ati ka qenë hove hove. Nga njëherë ne fitonim dhe siguronim avantaj, e nga njëherë aj fitonte dhe na dëmtonte neve. Dhe pyetjen e fundit që i abon Heraklio e Busofianit ishte qka ju urdhron kënjeri, qka thret, qka kërkon për juve, e bu Sufjani i përgjigjet. Na urdhron që të adhurojmë vetëm Allahun si Zot të vetëmin. As gjëtë mos i përshkruajmë ati rival apo ortak në adhorem. Dhe të lojmë anash të braktisim atë qëfar thonin dhe qëfar besonin babalarët dhe paraartësit tanë. Pastaj na urdhron që të falim namazin, Pastaj na urdhron që të japim zakatin. Pastaj na urdhron që të flasim vetëm të vërtetën dhe në asnjë mënyrë të mos gënjejmë. Na urdhron në dëlirësi shpirtërore dhe morale, në ndershmëri dhe pastërti të moralit dhe na urdhron që të mbajmë lidhjet farefisnore. Pas kësaj bisede, pas këtij komunikimi me pyetje dhe përgjigje të shkurtra, Herakliu e merr fjalën që t'i komentoj një nga një pyetjet e veta dhe përgjigjet e Ebu Dhe thot, në pyetjen e parë të pyeta qëfar prejardhje ka kjo njeri. Thot ti u përgjigje dhe ma konfirmove se ka prejardhje fisnike, prejardhje në cilën nuk keni vrejtje, asë nga ana e paraarsëve të ti, nga ana e babës e as nga paraardhësit e tij nga ana e nënës. Kësi soi janë të dërguarit e Allahut. Nga se të gjitha këto pyetje që i bëri Herakliu ishin teste në përmjet këti pyetësori a dëshiron të të arrin të deri tek një rezultat. Thot, kësisoj janë të dërguarit e Allahot, zdo njeri prej tyre ka para, para ardhës fisnik dhe ka prej ardhje të këtil, pat meta, pa vrejtje. Pastaj kur të pyeta a i ka paraprir në këtë drejtim do kush? A ka thënë kësi fjalë dikush, a ka folur dikush para këti? Kësi kësi lloj fjalësh, thotë ti u përgjigje negativisht, që do të thotë se sikur dikush para ti të fliste fjalë të këtilla, do të thonim ndoshta e ka imituar atë që ka folur para ti dhe i kanë pëlqyer ato fjalë dhe tani ai dëshiron të promovohet njëjtë sikur se ajë para ti. Mirë po, përderi sa kjo është i pari që i fletë këto fjalë, nuk e ka imituar askend, atër kjo prap në ashtin që të besojmë se kjo është i dërguar i Allahot. Pastaj, kur të pyeta, a ka qenë ndonjeri prej para arësve të ti, në ndonjë pozit të lartë, a ka pasur dikush prej babalarve, gjysherve të ti, ndo një pushtet e të cilin pastaj e ka humbur, ti thot u përgjigje negativisht. Kjo do thot se me këtë pyetje unë përjashtova mundësin që kjo njeri në këtë form tani dëshiroj të kthej pushtetin apo pozitën e humbur të para ardhësve të ti. Derisa sa përjashtohet kjo mundësi, atër mbetet mundësia tjetër që kjo të jetë i dërguar i Allahot. Pastaj të pyeta, a i shkojnë pas, a i përzizhen të dobëtit, apo të lartit, ti thot konfirmove se i përgjigjen të dobëtit, dhe kësisoj ka qenë situata dhe gjendja me të gjithë të dërguarit e Allahot që kanë qenë për para. Kur të pyeta se ashtohet numri i tyre, apo paksohet ti mu përgjigje se numri i tyre shtohet, kështu pra nështë, janë pasuesit e të dërguarve. Kur të pyeta a ka ndodhur dhe a që ndonjëri prej njerëzve i zhgënjur dhe i revoltuar ta braktis fen e tij me pretekst se nuk ka gjetur atë që i është premtuar, ti thot e mohove një gjatë të tillë, ndërsa un them se kësaj është delirësia e imanit dhe e besimit të vërtet kur depërton në thellësinë e zemrave. Pastaj kur të pyeta a e keni akuzuar ndonjëherë për gënjeshtër më herët para se të filloj të flas kësaj si gjëra, ti e mohove një gjë të tillë e komenti im lidhur me kët është si ka mundësi që njeriu të braktis gënjeshtrën kur janë në pyetje raportet mes ti dhe njerëzve, raportet mes ti dhe krijesave e ta praktikoj gënjeshtrën kur janë pyetje raportet mes ti edhe krijuesit. Si ka mundësi që një njeri të jetë korrekt, besnik, i drejtë, ta flasë të, të vërtetën në rrafshin horizontal e të gënjej në rrafshin vertikal? Të mos gënjej për njerëzit e të gënjej për Allahun, një gjë e tillë është e pamundur. Pastaj të pyeta a tradhton, ti u përgjigjesh se nuk tradhton dhe kësaj janë të dërguarit e Allahut ndërsa kur të pyet për mësimet, urdhresat, firrjet, kërkesat, udhëzimet e tij, thot ashtu si i përshkruave ti, ashtu janë mësimet hyjnore. Kësaj thot me gjithë këto pyetje, me gjithë këtë test që e bëra, un thot dëshmoj se ai me të vërtetë që ka i dërguar i Allah. Ebu Sufjani pastaj thot neve në mblodhen, dhe në larguan nga rezidenca e perandorit. Ndërsa, ajë kishte urthruar që të mbyllën dyërt e rezidencës. I kishte tubuar të, të gjithë parin fetare që i kishte aty pranë, dhe kishte deklaruar si vianë, duke qenë se edhe vetë perandori kishte qenë një prej djetarëve të fesë krishterë, njëri i cili i kishte ledzuar dhe i kishte studuar shumë mirë librat e shendë njëri i cili e njifte shumë mirë doktrinën fetare të të kryshterve, njëri i cili edhe në botën e shkencës teologike ishte autoritet. I të bojë gjithë parin fetare, i mbylli dyërt e palatit dhe u tha, o njerës, këtë biset që sa po e zhvillova edhe të cilën ju e dëgjuat, kënjëri i cili me ka dërguar këtë ftes e në të cilën të, të qëndronë, dërguar nga Muhamedi i dërguar i Allahut Herakliut për të Bizantinëve. Më pastaj, pacja dhe bekimet e Allahut qofshin bi atë i cili e pason u dhëzimin dhe të vërtetën. Unë të ftoj me besimin e të vërtetës, bëhu musliman do të shpëtosh, e nëse refuzon, atëherë mbi ty është përgjësia jote dhe përgjësia e gjithë popullit të cilit ti i prin. Dhe pastaj ka të qëndruar në atë firje, i cituar ajeti kur anor thuaj ojo i thtar të librit, e janë i të bashkohemi të kënjë fjal e vetme, që të mos adhurojmë askend përveç Allahut dhe ati të mos i bëjmë shok, pastaj njeri tjetrin të mos e marim për hyjni. E nëse ata refuzojnë, atër thuaj dëshmoni se unë jam njeri inështruar nda i Zotit të gjithsis. Ju tha pastaj Herakliu, Paris së ti fetare, o njerëz, unë kam vendosur që ta pranoj firjen e këti njeriu. Ata kur dëgjuan këtë fjalë, unë griten zërat të ndryshëm, filluan të të dëshirojnë të dalin nga palati, por i hasën dyrë të mbyllura, u bë një zhurmë, u bë një shamat e madhe në palatë, kur e pa reagimin e tyre Herakliu u hamend dhe urdhëroi që ata të qetësohen edhe një herë e pastaj u tha O njerëz, o pari fetare e shtetit tim. Me këto fjalë që sapo i dëgjuat prej meje, un vetëm desha të testoj edhe një herë lojalitetin tuaj ndaj fesë së krishtere, ndaj meje si perandor edhe ndaj shtetit dhe ju dëshmuat vërtet se jeni besnik dhe lojal ndaj meje, andaj un jam i kënaqur me reagimin tuaj. Nuk ka asgjë të vërtet prej kalimet tim në Islam. Ather ata u çetsuan, u rehatuan, dyert u hapën dhe njerëzit u shpërndan në anët e ndryshme prej nga i kishin edhe obligimet e tyre. Kësisoj të ndëruar shikues, kësisoj reagoj për andori i Bizantit ndaj ftesës të cilën i abori Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam. sallem. A i ishte i bindur, shumë i bindur në thëlsin e shpirtit të ti, se ky ishte i dërguari i pritur, i dërguari i paralajmruar nga ana e isajt të birit të mërjemës. Të krishterët pra e kishin të qartë si kurse bardhësia e ditës, si kurse drita e dilit, se Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam ishte nështë i dërguari i fundit, të cilin e paralajmëroi edhe Isa i biri i Mariamës. Madje në kuadër të debatit Heraklio i kishte deklaruar e Bu Sufjanit. Thot e kam ditur se është afruar koha e paracitjes së të dërguarit të fundit, mirë po nuk ma ka marrë mendja se aj do të paracitet në mesin tuaj. Dhe tani po e pranoj se pushteti i ti do të arri këtu ku po shkel unë me dy këmbët e mija, dhe ende pa u bërë dhjetë vjetë vjet prej kohës së asaj deklarate vërtet për i Muhammedit sallallahu aleyhi wa kishte arritur aty ku shkilnin këmbët dhere atëher të Herakliut. Të ndëruar shikues, Herakliu ishte i bindur se Muhammedit sallallahu aleyhi wa ishte i dërguar i Allahot. Mirë po, pyetja që shtrohet të vetë veti ju është qëfar e pengoj atë që ta pranoj islamin dhe ta pranoj Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallim, për të dërguar. Përgjigjen në këtë pyetje, si edhe disa gjera tjera, do t'i dëgjojmë në pjesën e mbetur të emisionit pas një shkëputje të shkurëtër, andaj qëndroni me ne. <të> nderuar shikues, ja ku jemi sërish së bashku në emisionin ton atje ku borojnë virtytet. Jemi duke folur për një temë interesante. Jemi duke folur për pyetësorin, të cilin perandori i Bizantit Herakliu e kishte përgatitur për ebusufianin me rastin e korrespondencës, me rastin e letrës, mesazhit që i kishte arritur e Herakliut nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në kuadër të ftesave që u kishte bërë mbretërve të asaj kohë për të pranuar islamin. Erdhëm të një moment interesant, në cilin e pamë se vërtet Herakliu e kishte kuptuar se Muhamedi sallallahu Muhammedis s.a.s. ishte i dërguar i Allahot. Madje jo vetëm të mkaq, por kishte paralajmruar se misioni i ti do tjetë i sukseshëm nga se Herakliu ishte autoritet në botën e teologjisë së krishtel. A i din të mirë këto gjëra, Mirë po, pyetja tek e cila edhe unë dalëm, ishte qëfar e pengoi Heraklion që të pranoj islamin. Muhammedit sallallahu aleyhi ve kur i është përshkruar përgjigja e Herakliut, e kishte bërë një koment interesant. Thot dëshira dhe lakmia e ti për pushtet, e këshim penguar që aji të bëhet musliman. Me një fjalë, ishte habitur njeriu nga gjithë të mirat, gjithë privilegjet që i përjeton të dhe që i afron të pushteti si perandor i një shteti vërtet shumë të zhvilluar dhe shumë të fuqishëm të asaj kohe. Dhe derisa ishte kështu, a i kishte menduar posa qërisht në rastin kur e pa reagimin e priftrinjive dhe autoritetit fetar të shtetit të ti, kishte menduar se nëse e pranon islamin ai do t'i humbte të, të gjitha ato privilegje, të gjitha ato kënaqësi, të cilat i ja ofronte pushteti. Nuk mund të themi se ai kishte pasur të drejtë apo ishte mashtruar. Fundja nuk është aspak interesante për neve që të gjykojmë çka ka humbur ky njeri që nuk e pranoi Islamin. Për neve është interesant të kuptojmë se edhe në rastin kur ai nuk e kishte pranuar Islamin, ai prap kishte dëshmuar në favor të vërtetësis së asaj që fliste Muhamedi sallallahu aleyhi o sellem. Nga se, nëse me vëmendje i vështrojmë pyetjet që i e kështë të bërë Ebu Sofjanit, do të vërejmë se pyetjet këtila nuk është në gjendje të parashtrojë zdo njeri. Njerëzit e thjesht nuk bëjnë pyetjet këtila. Pyetjet këtila bëjnë vetëm njerëzit cilët vërtet kanë njohuri dhe kanë dije të thellë në raportet në mes Allahut dhe njerëzimit, po sa qëresht në aspektin e dërgimit të të dërguarve. Herakliu i kështë të librat e më Herakliu i kështë të librat e shend. Herakliu e njifte shumë mirë doktrinën fetare të të kryshter dhe ishte shumë mirë i informuar se Isai i biri i merjemës e kështë të paralajmruar ardhjen e të dërguarit të fundit. محمد صلى الله عليه وسلم ما دي نجت تيل أبرشكروه أضغط كرآن فاملارت ثط الله إمذروه نكرآن نصورا الصَّفْ وإذ قال عيسى بن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد ذكر مريم O Beni Israel, unë me të vërtet jam i dërguar i Allahut të kju, që të konfirmoj atë që u ka ardhur juve për imësimeve të teuratit, po një kosisht jam edhe përgëzues, si haricues, paralajmrues, për një të dërguar që do të vijë pas meje, e emri i ti do tjetë Ahmed. Kësisoj pra qëndrojnë paralajmrimet e isajt në thënjet e tia në librat e shenjt para Kur'anit çndrojn para lajmërimet për ardhjën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit që kishin dituri lidhur me mësimet e shenjta e kishin parasysh madje jo vetëm ardhjën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por kanë qenë të përshkruar në mënyrë detaje edhe pamja e tij, edhe veçoritë e tij, edhe me çka ushqehet ai, madje jo vetëm kaç, por edhe vendi në të cilin do të emigroj ka qenë i përshkruar me saktësi të madhe. Këtë mos mirë e vërteton edhe një ngjarje e cila është shumë e gjatë, mirë po unë do ta përmendi vetëm epilogun e saj. Fjala është për ngjarjen apo rrugën jetësore të Selman el Farisiut. Selmani me prejardhje persiane kishte ikur nga familja e tij, i ishte bashkangjitur të krishterëve në Sham, pastaj te një prift tjetër e pastaj te një prift tjetër e pastaj kështu me radh, do të thotë ishte shoqëruar me katër priftrinj. Dhe i fundit e kishte porositur që të shkojë në një vend në mes dy shkretëtirave gurore, që është plot e për plot me pem të hurmave, nga se atje do të emigroj i dërguari i fundit i Allahot fuqi plot. Dhe, prej përshkrimeve të këti të dërguari do tjetë se a i njeri kur i dhurohet diçka ndo një ushqim e përdor atë ushqehet prej ti nëse i jipet ndo një lëmosh a nuk ushqehet prej lëmoshës dhe në shpinën e ti posht mesit mes dy krihëve, mes dy shpatullave ndodhet vula e pejgamberisë dhe kur Selmani u takua për herë të parë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si test preliminar i dha një sasi hurmash dhe i tha o njeri që ke ardhur në këtë vend këto hurma janë lëmosh janë sadaka prej meje andaj un mendoj se nuk është askush më prioritar se ti që ti pranoj këto Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i mori ato hurma i vendosi para shokëve të vet dhe u tha hani ndërsa vet nuk e mori as edhe një kokër të vetme. Të nesërmën erdhi Selmani me një shport hurma dhe i tha: "O njeri i mirë, këto janë dhurat për ty." Ather Muhamedi sallallahu alejhi dhe i thirr shokët e vet, u tha: "Hani, por edhe vet hëngri prej atyre hurmave." Pastaj Selmani u ngrit në këmbë dhe i doli prapa shpinës të shikoj dhe të hetoj a e kishte e vullën si ishte përshkruar nga mësimet e mëhershme, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur e vëreti interesimin e tij, e zbuloi ti e zbuloi shpinën e tij dhe i tha shikoje atë që po kërkon. Në ato momente Selmani e pranoi Islamin, nuk ishte shtbon të tjetër, përveç se të pranonte Islamin, nga se ishte bindur sipas udhëzimeve që i kishte marrë prej priftërinjve të krishter, se ishte afruar koha e paraqitjes së të dërguarit të fundit dhe ky i dërguar ishte i përshkruar në librat e tyre deri në detaje. Të nderuar shikues, shpresoj se patëm kënaqësin të shoqërohemi me këtë rast dhe me këto fakte. Besim me shpresë se Allahu i madhruar do të na dhurojë mundësinë që sërish të takohemi në emisionet e radhës. Deri në takimin e ardhshëm, ju lënë për kujdesjen e Allahut fuqiplot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.